Ftuarit të ditës, Partia Demokratike prezantoi sot programin e vet për rinin, përmes të cilit synon që asnjë i ri të mos mbetet i papunë. Me mua në studio është Belind Këlliçi, kreu i Forumit Rinor Demokrat. Përshëndetje, mirëserdhje në studio. Faleminderit ju. Ju keni në qendër sigurisht të rinin përmes këtij programi dhe synoni që askush të mos mbetet i papunë. Apo jo, ju besoj synojmë që të rikthejmë shpresën në fakt dhe synojmë që të mbajmë të rinj tu, sepse të rinjt janë 1/4 e popullsisë së Shqipërisë. Por për fat keq në gjendjen aktuale ne shohim që shifrat janë alarmante për sa i përket numrit të rinjve që janë. Keni një database patjetër, që janë drejtuar emigracionit, që janë azil kërkues në vendet e BE-s dhe që duan të ikin nga Shqipëria. Statistikat janë të tmerrshme kur vjen puna ke të rinjt. Vetëm grup mosha, se duhet të jem shumë i saktë, nga 19 deri në 27 vjeç, të dhënat janë që 74% e këtyre të rinjve në këtë grup mosh duan të ikin nga Shqipëria. Duan të ikin. 94% e studentëve që ikin ose e të rinjve që largohen një herë nga Shqipëria nuk duan të kthehen më kurrë në vend. Dhe kjo është një dhënë e tmerrshme, është e frikshme. 94%. Atyre që kanë ikur për arsye studimi, për punë, emigracion e tjerë, nuk duan të kthehen më në vendin e tyre. Edhe unë bëj pjesë vetë ke ai grupi të rinjve që kanë patur mundësi të ikë jashtë, kam studiuar, jam kthyer, po për fat keq 60% e miqve, shokëve, shoqeve atyre që jam rritur kanë ikur nga vendi sot. Dhe ky është një problem shumë i madh. Grup mosha 22 deri në 29 vjeç, që kanë mbaruar bachelorin ose që kanë mbaruar një master, sot e gjejnë veten 62% e tyre të papunë. Nuk kanë një mundësi punësimi. Dhe në momentin që tarifat ligji aktual i arsimit lart i rriti nga 15 deri në 40%, pra tarifat janë shumë të larta. Në momentin që nuk ke një mundësi të edukohesh, të shkollohesh, nuk ke një mundësi punësimi, atëherë vetmja zgjidhje do të të ngjelet azili edhe emigracioni. Kështu që për të frenuar këtë fenomen dhe për të ndalur shpopullimin e vendit, braktisjen e qyteteve nga të rinjt, që po ndodh kryesisht në zonat e veriut, por në të gjithë qytetet e Shqipërisë, ne kemi programin ton që është sigurisht ambicioz, por është krejtësisht i realizueshëm. Duke filluar pikës pari me arsimin. Po, besoj keni për këtë ndërthurjen mes programit të rinis dhe të arsimit. Dhe arsimit dhe të dhënave aktuale, sepse duhet të targetojmë edhe problemin, fenomenin e shpopullimit vendit nga të rinjt, edhe duke targetuar problemin e arsimit, pa diskutim. Premtimi jon i parë është anullimi i ligjit të arsimit lart me njëherë sapo Partia Demokratike do të vi në qeveri. Pse? Sepse i klasifikon të rinjt në bazë të aftësive tyre për të paguar, të familjeve, tarifave etj. Dhe jo në bazë të preferencës dhe meritës, jo në bazë të aftësive tyre. Ne do të zerojmë tarifat e edukimit për gjithë të rinjt, pra do ta kenë tarifën 0 të gjithë të rinjt që vinë nga familje me të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj. Pra, kjo fashë është shumë e madhe, këta të rinj që vinë nga këto familje do të paguajnë 0 tarifë për arsimin e lartë. Do të përgjysmojmë tarifën për të gjitha kategoritë e tjera të rinjve që vinë nga familje me të ardhura të tjera. Do ta përgjysmojmë në të gjitha universitetet. Do të japim 5.000 bursa sociale në vit për gjitha ata të rinj që nuk kanë mundësi të paguajnë, të edukohen, të shkollohen, dhe pa diskutim do të kemi një fokus kryesor edhe në përmirësimin e jetës studentore, edhe në investimin konvikte. Mjafton të kancelosh një projekt të vogël korruptiv ose 2 kilometra rrugë që këta i ndërtojnë me 20 milion euro kilometrin dhe ke mbyllur çështjen e konvikteve një herë mirë për dekadat që vinë. Ne do të fokusohemi ke krijimi i inkubatoreve të reja të biznesit në mënyrë 4 kemi premtuar brenda mandatit parë, në mënyrë që të rinjt të edukohen, të integrohen edhe me tregun e punës, por mbi të gjitha, në mënyrë që të rinjt të japin mundësi ideve të tyre për të krijuar një biznes, për të nxitur sipërmarrjen, për të nxitur punësimin dhe nesër të jenë sipërmarrës. Pra inkubatorët e biznesit do të jenë 4 në gjithë Shqipërinë, patjetër. Që të inkurajojmë punësimin, që inkurajojmë bizneset e reja, këtë model. Për të integruar të rinjt në tregun e punës, do të financojmë 10.000 stazhe për 10.000 studentët më të mirë, stazhe të paguara, 300.000 lekë të vjetra në muaj, për 12 muaj, pra për një vit. Në mënyrë që ndodh një fenomen... Nuk ka rëndësi ku kryet stazhe? Jo, nuk ka, për momentin, ai është një detaj tjetër. Ndalemi ke kjo pjesë. Është shumë e rëndësishme që të rinjt të integrohen herët në tregun e punës, sepse ndodh një fenomen. Përballesh shpesh me të rinj që shkojnë, bëjnë një intervistë pune, ose aplikojnë diku, sapo kanë mbaruar universitetin ose shkollën dhe i kërkohet 5 vite eksperiencë pune.
Po. për të filluar në një pozicion. Çfarë do qoftë. Dhe këte i duan të rinj, i duan moshë të re, nga ana tjetër i kërkojnë eksperiencë pune, i kërkojnë vite pune. Dhe sigurisht nuk kanë njohurit. Kështu që kjo do të ndihmojë në adaptimin e të rinjve me tregun e punës dhe njohjen e tyre të tregut punës. Do të subvencionojmë të gjitha kompanitë e huaja që do të vinë, do të investojnë në Shqipëri dhe do të punësojnë të rinj nën moshën 29 vjeç. Djem dhe vajza nën moshën 33 vjeç. Pra, duke nxitur investimet e huaja, duke hapur vendet e reja pune në vend dhe për të gjithë kompanitë që investohen tek të rinjt, pa diskutim, do të ketë një amnisti fiskale, do të ketë një ulje taksash që ende nuk e kemi vendosur 100% për këto kompani që punësojnë të rinj. Pra, për nxitur punësimin e të rinjve. Sepse kjo është shumë e rëndësishme. Po, do ketë disa kritere se për të përfituar këtë që thoni ju, ata mund të punësojnë çdo të ri që nuk Jo, po do të jetë me një kozgjatje 3 vjeçare, jo, patjetër, do të jetë me një kontratë pune afatgjatë, jo vetëm për 1 muaj ose 2 muaj, sepse do të krijonte probleme dhe sigurisht do të jetë reale, do të jetë e matshme gjithçka. Mjafton vullneti, jam i bindur që mjafton që të kesh një vullnet realizohet. Jo, e kisha në kuptimin jo çdo i ri i ka resurset e duhura, kriteret, përmbush kriteret e duhura. Patjetër, po duhet të nxisin përmes mirë arsimimit, përmes mirë edukimit, përmes nxitjes tyre për të shkuar në universitet, për ndjekur studimet, më pas për të punësuar këtu me paga të mira, që të mund t'ia dalin. Një problem tjetër, një fenomen shumë i hasur ke çiftet e reja, është që kanë të pamundur me të ardhurat që mund të krijojnë për të blerë një shtëpi. Për këtë është vendosur që plot 5000 çifte të reja çdo vit, qeveria t'i paguaj 100% interesin e kredisë për blerjen e shtëpive tyre, për t'ia facilituar. Për bebet e reja, për bebet e reja, interesin e kredisë për shtëpinë. Ndërkohë që për bebet e reja që lindin, nga dita e parë që lindin, deri në moshën 5 vjeç, deri në ditën që mbushin 5 vjeç, do të paguajmë 30.000 lekë në muaj për të përballuar shpenzimet që mund të ketë një bebe, sigurisht janë pak, janë minimale, por është një ndihmë, është një farë ndihme për çiftet e reja që bëhen me bebe. Pra të gjitha këto masa inkurajojnë pikë pari mirë arsimimin dhe edukimin e të rinjve, punësimin në vend dhe shtimin e popullatës, krijimin e familjeve të reja, çifteve të reja dhe pa diskutim shtimin e kësaj popullate që po të kurret çdo vit që vjen, Shqipëria humbet 100.000 banorë. Është për të ardhur keq që në këto 8 vite, Shqipërinë e kanë lënë 500.000 shqiptarë, por e kanë lënë 140.000 të rinj. Dhe për herë të parë statistikat tregojnë që kemi dhe të mitur nën moshën 18 vjeç, që lënë Shqipërinë dhe largohen nga Shqipëria. Edhe është një statistikë e tmerrshme. 22% e atyre të rinjve nën moshën 29 vjeç që ikin nga Shqipëria i përkasin grup moshës nën 18 vjeç. Dhe kjo është shumë e rëndë. A do të forconi ju dhe procesin e konkurimit, duke qenë se do bëni gjithë këto që ta do forconi nga ana tjetër procesin e konkurimit të studentëve që do duhet hyrë në universitet, apo? Pa diskutim që do të ketë kritere të sakta edhe për të pranuar në universitet, do të ketë një proces shumë rigoros kur vjen puna edhe ke matura shtetërore, sepse kemi parë shpesh që në vitet e fundit ka dështuar Ministria e Arsimit në menaxhimin e testeve të provimit. Tezat janë bërë publike, për herë janë bërë publike edhe më përpara, janë bërë publike edhe gjatë momentit që nxënësit kanë qenë në provim dhe ka dështuar. Matura shtetërore është vit pas viti ka qenë një dështim. Unë këtë e kam thënë shpesh, për këtë denoncim që më kanë sjellë dhe të rinj tezat, janë përballur dhe në gjykatë me ish-ministrin e Arsimit Besa Shahini, ku e kam mundur në çështjen patjetër që ngriti për shpifje, sepse kisha thënë vërtetën. Gënjente ministra, nuk gënjeja unë. Kështu që e rëndësishme është që ketë një vullnet për të mbajtur do të ketë kontroll të saktë, nuk do të ketë preferencë, nuk do t'i ndajmë kush ka bindje të djathta familjare, kush ka bindje të majta. Ose nëse ti afrohesh, antarësohesh në strukturat tona partijake ose në forum, ti do të përfitosh, do t'japim tezën, do të bëjmë favore. Kurse ata tjerët janë të njerëkës. Absolutisht jo. Atëherë bie që ta digitalizoni gjithë si proces. Do të ketë standarde, do të ketë seriozitet, do të trajtohet me seriozitet. Nëse kërkon seriozitet nga të rinjt, i jep seriozitet fillimisht. Kështu që e gjitha kjo kombinuar me programin tonë ekonomik, me programin për shëndetësinë, për arsimin, programin për turizmin, të gjitha fushat që mbulon programi Partisë Demokratike, jam i bindur që do të rikthejnë dhe kanë rikthyer në fakt shpresën. Ju e shihni që ne kemi pothuaj një javë që kemi prezantuar programin dhe ka një batardi sulmesh nga pala përballë për programin tonë. Por nga ana tjetër,
nuk kemi një alternativë përballë dhe ky është një problem shumë i madh. Është një problem i të rinjve. Unë sot kam qenë me të rinj në zonën e Astirit, në mëngjes, në takim, duke diskutuar, po diskutonim këto shifra që unë dhash, pak nga pak, një nga një, edhe duke patur mendimet ndryshme etj, dhe me drejt dikush pyeti ore po pala përballë çfarë ka premtuar dhe askush nuk gjen një premtim konkret. Një premtim konkret në programin e tyre politik dhe ekonomik. Jo më në program, se s'kan, nuk kanë çfarë të prezantojnë dhe sigurisht kanë një program me vetëm 2 pika. Timonin 1 dhe Tepsin 2 dhe ky nuk mund të jetë program. Kjo është një tallje. Dhe pikërisht se ka qenë ky formati që me cilin ka qeverisur kjo qeveri në këto 8 vite, ju e keni parë që gjendja e të rinjve sot është më e vështirë se kurrë. Kanë patur plot 8 vite qeveria, ka patur 8 vite kjo qeveri për të implementuar programin e saj, vizionin e saj dhe ka dështuar kryekput. Ka ardhur momenti që të largohet kjo qeveri për të ndetur të rinjt këtu, sepse boll ikën me 10 mijëra të rinj çdo vit nga vendi për të pasuruar një grup oligarkësh dhe një grup politikanësh, një grusht politikanësh në kurriz mbi të gjitha të rinjve, sepse po boshatiset vendi. Puna më lidh me të rinj në të gjithë vendet e Shqipërisë, në të gjithë qytetet. Është e tmerrshme të shohësh se si të gjitha qytetat dhe qytetet çdo vit që kalon boshatisen nga të rinjt. Cili është emëruesi i përbashkët i shqetësimeve të gjithë të rinjve që ju takoni në çdo cep të Shqipërisë? Varfëria. Varfëria në mënyrë të padiskutueshme. Të listoni ju si një ndër arsyet që detyrojnë të rinjt të largohen nga vendi. Është varfëria sepse kanë të pamundur t'ia dalin me punë të ndershme, me një punë të mirë paguar, me dinjitet, e kanë të pamundur t'ia dalin. Janë shkëputur, domethënë, në 4 vjeçarin e parë kemi parë fenomenin e kanabizimit, që ishte u kanabizua, u kthye Shqipëria në një parcelë të madhe droge dhe quhej njëri i suksesshëm ose një biznesmen i suksesshëm, ai që shkonte dhe mbillte një parcelë me kanabis, të shitej për model suksesi. Dhe ndërkohë ti që ndiqe shkollën, njëri që donte të punonte me ndershmëri, quhej budalla. Po duhet marr fund ky model. Dhe në këto 4 vitet e dyta të mandatit dytë qeverisë, keni parë që të rinjt më shumë se kurrë kanë braktisur vendin. Ka një arsye pse. Sepse janë të varfër, janë në mjerim. Mjerimi ka pllakosur vendin kudo, në çdo qytet të Shqipërisë. Le të ndalemi ke Tirana, ju shihni gjendjen e të rinjve në Tiranë. Raportet tona, shifrat zyrtare tregojnë se rreth 80% e të rinjve në kryeqytet sot janë të papunë. Nuk kanë mundësi të punësohen, nuk gjejnë një vend pune që ta kenë të mirë paguar dhe të mund të përballojnë shpenzimet e muajit në Tiranë. Imagjino më tutje të krijosh një familje të re, të lindësh një fëmijë, të marrësh një kredi për të marrë një shtëpi me kredi për të blerë një shtëpi, të blesh një makinë të vogël sepse të gjithë duan të jetojnë një jetë normale. Këtë me sistemin aktual, me qeverinë aktuale, të rinjt e kanë të pamundur ta bëjnë. Në bazë të statistikave tuaja, sa përqindje të rinjve në Shqipëri pasi mbarojnë shkollën, pra universitetin, punojnë në profesion? Kjo është edhe më ulët. Unë ju përmenda një statistikë shpar, mosha 22 deri në 29 me bachelor ose me master, 62% të tyre janë të papunë, në mos gaboj rrotullohet rreth shifrës 80%, përqindja e atyre që kanë mbaruar universitetin dhe nuk punojnë në sektorin e tyre ose në fushën e tyre të ekspertizës, në profesion e tyre. Këto janë shifrat tuaja, Belinda, apo këto janë shifrat e Institutit të Statistikave? Jo, nuk janë të Instatit, sepse Instituti i Statistikave nuk është i pavarur, për fat keq. Këtu çdo institucion e ka humbur legitimitetin, këtu ka një kryeministër që të bën biografinë, të jep zgjedhje, që merr 1000 vaksina dhe shkon i bën stadium. Çmenduri kjo që ndodh në Shqipëri, që për 500 vaksina shkon në aeroport edhe bën show. Domethënë të vjen keq, të vjen turp që ke përfunduar në këtë nivel keq qeverisje, por që do ta marrë faturën me 25 prill. Mbërritja e vaksinave po fare, po nuk ka lidhje më me shkojnë në spital. Publike ai u kritikuar që su bë publike. Të shkojnë në spital. Ti bëjnë mjekët, të vazhdoj procesi, mos bëhet show, këtë po them, mos bëhet propagandë. Jeni kundër ngritjes asaj qendre në Albania? Jo, jam kundër farsës, jam kundër propagandës, jam kundër shitjes së sapunit për djathtë. Ti detyron parlamentin me ato palo deputet që të votojnë një marrëveshje të fshehtë, të votojnë pro pa lexuar marrëveshjen, dhe këtej bën show, marrëveshjen për Pfizerin, për vaksinat. Dhe këtej nga pala tjetër, nga ana tjetër, bën show duke vaksinuar 16 vaksina, 16 persona në ditë në stadiumin kombëtar. Kjo është qesharake, nuk e meritojmë këtë.
Nuk ka shqiptar që të bjerë dakord me këtë ritëm. Patjetër duhet vaksinohen Ose se shqiptarët, le të target grupi i vaksinohen. parë ishin le blusat të e bardha, mandej do të jenë të moshuarit e me radhë. Le të vaksinohen. Do të ketë nevojë për një ambient të madh. Çfarë nevojë ka për zhurmë? Kanë deklaruar specialistët. Çfarë nevojë ka për zhurmë? Çfarë nevojë ka për propagandë? Çfarë nevojë ka që të mbytë qytetarin çdo ditë në media duke i bërë propagandë? Mjaft, janë të lodhshëm. Është e lodhshme. Nuk kanë nevojë shqiptarët për propagandë. Jam i bindur mbi gjitha të rinjt. Kanë nevojë për punë, kanë nevojë për punësim, kanë nevojë për shkollim, kanë nevojë që të rinë këtu. Është goditur, të lutem, është shumë e rëndësishme të kuptojmë diçka. Në këto 8 vite është goditur shtresa më vitale e shoqërisë tonë. Shtresa e mesme. Janë goditur pikërisht kjo shtresë. Sot ka edhe një fenomen tjetër që nuk ka qenë i përhapur më përpara, po ikin të rinj ose profesionistë të mirë paguar, ata që janë me të ardhura të mesme të larta. Ata që ka edhe persona, një shumicë e madhe e personave që paguhen me të ardhura mbi 1.000 euro në muaj, që po zgjedhin të ikin nga Shqipëria. Përse ndodh kjo? Sepse mungon IT-ja, mjekësia dhe problemi është këtu. Po ikin për shkak të pasigurisë që kanë këtë vend. Ka pasiguri për të ardhmen. Ose dëshirës për të paguar më shumë se ç'paguan. Pa diskutim për të paguar më shumë, por edhe ato para që ti merr, ti merr qeveria me 1.000 forma, me çmimin e lartë të karburantit, që e ka rritur, premtoi do ta ulte, e ka rritur. Ne kemi thënë që do ta ulim me 24 lekë për litër. Sa po të vim në krye qeverisë. Premtoi uljen e çmimit të energjisë elektrike, e rriti për 700.000 qytetar. Premtoi që do të ulte të gjithë tarifat e taksat, i ka rritur zotëria. Jetesën e ka bërë shumë të shtrenjtë. Nuk ka rritur për asnjë vit pensionet në vend, nuk ka rritur pagat, as niveli i inflacionit. Kështu që ka një problem se ikin këta njerëz. Nëse do të ishte Shqipëria kaq e bukur, sa na e shesin këta në televizor për ditë me propagandë, po nuk do iknin shqiptarët. Do vinin ata që kanë ikur, do vinin këtu. Jo më të iknin 500.000 shqiptar e 140.000 të rinj. Kështu që kjo mënyrë keq qeverisje, kjo farsë e madhe, jam i bindur që duhet dhe do të marrë fund. Për fat të mirë, na ndajnë 79 ditë nga dita e zgjedhjeve. Është i mirëpritur programi mes të rinjve kryesisht. Puna ime tashmë edhe si deleguar politik është në 4 zona, në një zonë shumë të madhe të Tiranës, ku banojnë rreth 200.000 banor, por mbi të gjitha është me të rinjt. Dhe më vjen shumë mirë që ka një interes. Në zonë keni nën kujdesin? Në zonën e kombinatit, që për fat keq, zona e kombinatit, njësia administrative numër 6, është zona më e varfër e Tiranës. Është njësia më e varfër. Është vetëm 10 minuta larg me makinë nga qendra e Tiranës dhe është zona më e varfër. Sot që ne flasim, edhe tërmeti ka bërë tien, por nuk është vetëm tërmeti që ra në 29 nëntor, fatkeqësia natyrore, por mbi gjitha është tërmeti ekonomik, me cilin ata përballen. Jetojnë në skamje, në mjerim. Janë me 10 familje, të cilat i kam takuar edhe më përpara dhe kemi bërë denoncime, që u është prishur shtëpia për shkak të tërmetit dhe janë shpërngulur në fshatrat përreth dhe qeveria i kërkon që t'i bëj shtëpiat e reja në një zonë tjetër, në fshatra të tjera, larg zonave ku ata kanë banuar historikisht, dhe i kërkon t'ja kompensoj për frym sipërfaqen, jo për sipërfaqen që kanë patur. Pra, nëse një çift të moshuarish që kanë 2 dhomë kuzhinë, investimin e jetës, pasurinë e jetës, se nuk janë nga këta politikanët e rilindjes që kanë nga 10 shtëpia, 3 shtëpia plazhe e vila jashtë. Po një shtëpi kanë, gjithë pasurinë e jetës. I është shëmbur për shkak të tërmetit, qeveria tenton t'ja kompensojë dhe t'i japi një garsonier, sepse janë 2 frym. Po kjo është absurde, dhe t'i çojmë fshat. Kjo nuk do të ndodhë. Partia Demokratike këtë nuk do ta lejojë. Kështu që ata banor edhe për 79 ditë në mënyrë pa diskutueshme do të durojnë, do të bëjnë si do të bëjnë dhe do të çlirohen nga ky makt që i ka kapur. Përfaqësoj zonën e Unazës, të Astierit. Ju e mbani mend protestën mbi 400 ditë që është bërë për projektin korruptiv, ndërtimin 24 milionë euro kilometri në atë zonë, një kontratë tërësisht korruptive. Mbuloi fshatrat Vaqar 5 Ndroq, një zonë tradicionale Tiranase, ku edhe aty ka një mjerim të thellë dhe sigurisht zonën e Kasharit, Ysberishtit, Yshekut dhe të Mëzvezit, që edhe aty pamundësia ekonomike është e tmerrshme dhe të rinj që takoj e vetmja gjë që duan të bëjnë është të ikin nga vendi, të mësojnë gjermanisht, të mësojnë një gjuhë tuaj dhe të largohen, po të vjen keq. Vjen keq se në fund ditës me këtë do qëndrosh në këtë vend. Me këtë do rish dhe kush do e bëj këtë vend, kush do të çojë parë. Kështu që jam i bindur që programi ynë, që është tërësisht realist,
do t'i jap zgjidhje problemeve kryesore që kanë të Kur rinjt thoni sot. realist, i implementueshëm. Realist i implementueshëm, Keni nuk parasysh. premtojmë gjëra që nuk i mbajmë dot. Okej. Premtojmë çfarë do të bëjmë, çfarë mund të mbajmë premtime dhe sigurisht do t'i bëjmë të gjitha premtimet që ne do t'i japim dhe po japim. Është qartë. Pala tjetër ka premtuar 300.000 vende të reja pune dhe çoj 500.000 shqiptarë në azil. Kjo nuk do ndodh me ne. Nuk do ndodh në mënyrë kategorike jo. Jemi të vërtet me njerëzit dhe ndaj dhe besimi është kaq i madh dhe vjen edhe është në rritje. Duhet ndalim kjo pjesë. Shpesh të rinjt janë apatik, nuk duan të dalin, nuk duan të jenë aktiv në vendimarrje politike etj, nuk duan të dalin të votojnë. Edhe pse janë 1/4 e popullsisë, nuk e kuptojnë rolin e tyre dhe rëndësinë e tyre që kanë. Kësa radhe vere një ndërgjegjësim shumë të madh të rinjve për dalë për të votuar, për dalë për të qenë pjesë e vendimarrjes, për të shkundur votën, për të votuar alternativën që ata duan. Dhe sigurisht që kur të rinjt dalin, nuk dalin për të votuar status quo, dalin për një ndryshim. Nuk dalin për të votuar një establishment, po dalin për një ndryshim. Dhe ky ndryshim do të vi përmes këtij programi, përmes një ekipi dhe përmes premtimeve konkrete, reale dhe të mbajtshme. Faleminderit që ishit me mua në studio. Punë të mbarë në vim. Faleminderit. Publicitet, kthehemi pas pak. Hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon.